Selamun alejkum musliman. Po mundohemi shkurt me kallzu se qysh me fal sale kur je në mjet të udhëtimit, në veturë, në tren, në aeroplan. Mane men, jom ul ekstra knena, jo ka është ai i cili e vozit, por shkak se po du me thanë që në qoftë se je ai i cili e vozit, atëherë nale vllau jem. Mirëpo je këtu, nuk të vet kurkush. Je përmas, nuk të vet kurkush, nuk ta nalin veturën. Je në tren, nuk e nal ai. Je në aeroplan, ai nuk e nal aeroplanin. Edhe ti obligohesh me fal. Për shembull, mu kur erdha tash në pushim, më ra me fal sabahin pikërisht në këtë formë. Para se me hyp në aeroplan nuk ish hi ala koha e sabahit, të s'un e fal sabahin para se me hi koha. Pikërisht kur u ulëm në aeroplan, filloi veç me hi koha, realisht kur u nis aeroplani, u duft me e fal sale. Edhe kjo më shtini me ba këtë videon me lejen Allahut azze ve xhel është sqarim për musliman. Është dallim i madh o musliman, a je tu fal sale vullnetar, apo je tu e fal farzin. Kur je tu e fal sale vullnetar, atëherë falu ulun pa pikë problemi. Edhe për qef mundesh me fal ulun. Je tu fal vullnetar. E në qoftë se, po thojna, ki vudu, je hyp, është tu vozit dikush, ti ki vudu, don me fal dy reqate, është koha 9, 10, don me fal salat duha, don me fal namaz vullnetare, është natën, ki vudu, je i koncentrum, me lexu s'un lexon, ki qef me fal, por vullnetare, falush lirë. As nuk ki nevojë me lyp kiblën, as kurgja qysh je në mjet të udhëtimit, falesh. Tash kena me munu me kallzu edhe formën se qysh mundesh me bo. Mirëpo, kur je tu e fal farzin, atëherë do të mu munu njeri sa ma shumë me i pru kushtet e sale. Për shembull, drejtimi pe kibles. Për vudu është e qartë për musliman, duhet me pas për të dyjat, po këta na kem tu folë, kjo është e qartë. Mirëpo, po dojna me fal, kena vudu, edhe po dojna me fal farzin, është mirë edhe duhet me lyp kiblën sa të kish mundësi. Kur je tu fal farzin. Nëse kibla të bjen kështu, atëherë falesh kështu. Nëse kibla të bjen kështu, atëherë falesh kështu. Nëse kibla të bjen kështu, atëherë ti do të me u kthy kështu edhe me fal. Edhe në qoftë se ki mundësi me u çu n'kam, për shembull, e kini një bus më të madh, mundesh me u çu n'kam, falesh në kam, e kur bjen puna me ra në ruku, bjen ruku, e kur bjen puna me ra në sexhde, atëherë ulesh edhe ban sexhden sa të kish mundësi, nëse ki mundësi. Shif tashti, a ka mundësi unë me u çu n'kam? Jo. Atëherë unë obligohena me fal ulun. E kur obligohesh me fal ulun, atëherë falesh ulun. Në aeroplan, a ki mundësi me u çu? Jo. U nis aeroplani, sikur rasti që është kallzova. Domethënë, u nis aeroplani, ata nuk lanë, ata dojnë që ti me u lidh, nuk lanë ma me u çu, nuk do mundesh me dalë kurkun me fal. Duhet me fal në karrikë, a mundesh me u çu n'kam? Jo. A mundesh me u drejtu ka kibla? Jo, ti mundesh me provu. Mirëpo jo, se hala pa u nis ai e sheh që e ka dredhu kiblën. Mundesh me provu me u drejtu, në qoftë se ki mundësi. Mirëpo është, kur e sheh që s'ki mundësi, atëherë Allahu Azze ve Xhel ta pranoft qysh ki mundësi. Mirë është me provu me u drejtu ka kibla. Mirëpo kur e sheh që s'po munesh, se hala pa e gjetë ti mirë kiblën e ka ndrru drejtimin, domethënë, bëhet e pamundshme për ty, ti e din qysh livrit aeroplani, kur është në tokë, livrit derisa drejtohet, kur të del në ajër ma ashtu kështu livrit, hala pa e gjetë ti mirë kiblën me ato mjetet e tua, ose me një formë tjetër se qysh e gjan kiblën, ai e ka livrit ma drejtimin, domethënë e sheh që bëhet e pamundshme me gjetë kiblën, atëherë falesh ulun qysh je. Qysh falesh ulun? Kështu musliman. E merr tekbirin fillestar, Allahu Ekber. Ulun. Edhe i lidh durt. Edhe lexon ato çka lexon gjithmonë sale. Tash ka ardhur puna po don me ba rukun. Në ruku i qet durt. Allahu Ekber. Edhe thu duan. Edhe lakohesh kështu. Pak. Tani, semi Allahu liman hamide. Tani, kur të bish në sexhde, nëse ki mundësi mi qit durt përpara, edhe mu afru te kjo, atëherë afrohesh sa të kish mundësi. Për shembull, në këtë mjet të udhëtimit, elhamdulillah, kështu munesh. Drejtohesh këtë përpara. Shef, edhe ban sexhden kështu. Tani, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Tjetrën sexhde. Tash, Allahu Ekber. Edhe çohesh në rekatin e dytë. Nuk çohesh se s'ki ku çohesh, drejtohesh në rekatin e dytë. Edhe i lidh duart, edhe lexon elhamdulillah, e lexon surën. Tani apet në ruku. Allahu Ekber. Tani drejtohesh për ruku, semi Allahu limen hamide. Duart i man poshtë, nuk ki nevojë mi qit duart këto, për shkak se edhe në ruku kur je. Mundesh me bo. Mirë po në qofë se i lidh këtu, nuk ka të keqe. Nuk, në qofë se i lidh këtu, kurgja. Ashtu kështu është. Sunet në qofë se i lidh durt kur çohesh prej rukus këto. Domethanë, nëse e ban naj gabim, nëse e ban naj gabim, mos u shqetëso, për shkak se nuk je mësu mu falë kështu, ka mundësi që e ban naj gabim. Mos u shqetëso, kadal kadale. Ki vakt, domethanë, je veç në udhëtim tash, ki, ki kohë. Lute Allahun azze ve xhel me ta lehtësu. Tani, e ban apet rekatin e dytë, sexhdet, edhe ulesh në uljen e fundit, edhe kamt i man normal, Qëndrimin e man normal e thue tehijatin, i thue salavatet edhe jep selam, nëse je tu e fal sabahin. Nëse je tu e fal drekën edhe ikindinë o musliman, edhe je në udhëtim, atëherë je në aeroplan, je në udhëtim, ka hi koha e drekës, atëherë ma mirë prit derisa të zhdryp aeroplani edhe fale drekën kur zhdryp. Mirëpo, në qoftë se thu, po është rrezik që m'ik koha e drekës për shkak se 4 orë udhëtim, atëherë e fal ma mirë në kohë të ikindisë, i fal dy reqate drekë, dy reqate ikindi, për shkak se je në udhëtim. Je në udhëtim, edhe e fal kur je kur je zhdryp prej aeroplanit. Ma hajr, edhe akshamin o musliman, ka hi koha akshamit, je në aeroplan. Prit kur zhdryp, e fal akshamin edhe jacin kur zhdryp. Ka kalu koha e akshamit, nuk ka lidhje për shkak se je udhëtar, e fal akshamin, tani e fal jacin, masi ke zhdryp prej aeroplanit. Problemi është sabahi. Sabahi kalon, edhe sabahi nuk mundesh me lan, hajt se e falim masanena, kështu s'mundesh. Sabahin e fal, qysh e kallzum me lejen e Allahut azze ve xhel. Mirëpo, në qoftë se edhe akshamin don me fal, edhe jacin, e fal në këtë formë me lejen e Allahut azze ve xhel, edhe e lusim Allahun azze ve xhel me na pranu.